Shkonzeti, një nga lagjet e Durrësit e cila shumëfishoi popullsinë e saj gjatë dy dekadave të fundit, mbetet një ndër historitë më tipike të mungesës e integrimit dhe të shpresës. Pjesa dërmuese e kësaj zone ndodhet në alarm mjedisor. Në mungesë të koshave të plerave, anët e kanalit e ujrave të larta janë mbuluar me papastërti të çdo lloji, të cilat e kanë bërë ajrin këtu të padurueshëm. Bashkë me afrimin e stinës së nxehtë, këtu shtohet edhe rreziku i sëmundjeve për një komunitet prej mijëra banorësh. Tashi vjen vera, si tani që po vjen vera, këtu mikrobe plot, plenat pisliqet, bidona, ku ta di unë atje, hedhen atje lart, edhe mblidhen gjitha përpara shtëpisë teme. Tashi për sa jemi individ, jemi të pafuqishëm, s'kemi çfarë bëjmë. Do spastrohen dot atje. Po nuk vuni dorë shteti, këtu jemi të në siklet. Sa familje janë që vuajnë këto gjendje alarmante mjedisore? Po ku ta di, unë ja duke llogarit nga shtëpia ime, që është kjo këtu, e vazhdojnë poshtë pasaj më tutje, plot, plot, plot. Po shumë keq me këto, shumë keq me këto pisloqet, me këto, to zblokojnë, po duhet zblokojnë pak të në 3-4 herë në vit, jo njërë në një vit që zblokojnë këta. Për i sa vitesh vion kësë situatë? Kjo situatë ka gogja e që vonë, mbi 10 vjetë. Pa pastërti të çdo lloji, si mbetje plastike, letre, inerte apo dhe të tjera depozitohen këtu. Nga dekompozimi i këtyre mbeturinave, ajri të mbyt, duke u bërë i rrezikshëm për gjithë banorët, ndërkohë që zona e ndotur e kanalit është një vatër insektesh brejtësish e zvaranikësh. Qytetarët kërkojnë që taksat ja ta paguajnë rregullisht pranë bashkisë së Durrësit, të investohen këtu për të siguruar të paktën kushtet më minimale të jetesës.